Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotërinj, përshëndetje. Mirë se erdhët në hapësirën e parashikimit të motit duke analizuar formacionet barike në shkallë europiane. Presioni lart atmosferik i pozicionuar në ishujt britanik ka përfshirë Europën qendrore ku pritet të ndikojë stabilitet të kushteve atmosferike edhe në vendin tonë në javën e ardhshme. Pra në vendin tonë për orët në vijim do të kemi mot me kthjellime të shoqëruar me mjegull në orët e mbrëmjes përgjatë luginave. Temperaturat zbritën ndjeshëm në të gjithë vendin, në zonat malore -4-12, zona qendrore 1-17, bregdeti 5 maksimumi 16 grad. Ndërsa Kosova për ditën e diel, moti do tjetë me kthjellime dhe mjegull të ngrirë në orët e mëngjesit. Temperatura do të zbresin ndjeshëm -7-4 grad në mëngjes, gjatë ditës do të luaten 4 maksimumi 8 grad. Për 24 orët e ardhshme, vendi do tjetë në ndikimin e masave ajrore të ftohta kontinentale, të cilat do të favorizojnë mot me diel dhe vranësira të pakta në relievet malor. Era do të intensifikohet në bregdet me shpejtësi mbi 15 metra për sekond të shoqëruar me dallgëzim të forcës 5 në detin Adriatik dhe detin Jon. Temperatura do të zbresi në të dyja vlerat. Si do të jetë moti në rajon e Europë, ndjekim grafikat. Bashkë ndajmi këtu duke juruar shikim të këndshëm të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.